Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku drejt për së drejti si çdo ditë në Report Televizion për të përcjellur ju gjithçka që ndodh në Korale. Pa humbur kohë, ju njoh me zhvillimet më të rëndësishme deri në këto momente kur ora shënon 11:10, ndjekim së bashku titujt kryesor. Pavarësisht refuzimit të gjykatës së braktisjes së seancës nga avokatët e tij dhe një tentativë për të zvarritur procesin me avokatët kryesisht, GKKO konfirmoi masën e detyrimit të paraqitjes ndaj Sali Berishës, duke caktuar në seancën me dyert të mbydhura një avokate të re nga shteti. Berisha paralajmëroi se s'do zbatoj masën. Hetimin e SPAK ndaj Sali Berishës dhe masën e sigurisë të vendosur ndaj ish kryeministrit Rama nuk e ka komentuar, ndërkohë Basha ndonë se nuk ka folur hapur për këtë çështje në reagimit e tij, ka bërë të diturës se paratë e vjedhura të shqiptarëve nga të korruptuarit duhet të kthehen. Pas më shumë se 4 orë dëshmie në SPAK, ish zëvendës ministri dhe këshilltari jashtëm në qeveri Dorian Duçka nuk dha një përgjigje se për cilën çështje shpytur, por burime për Report Televizion bën me dije se ai ka dëshmuar për aferën me Gonigan. Detajet rëndit se ka dalë në drit nga dëshmia e dy personave të arrestuar pasi akuzohen për drogimin dhe përdhunimin e një 26-vjeçare në Vlorë. Oltjan Tahiri ka pohuar se asgjë nuk ka ndodhur pa dëshirën e vajzës, ndërsa Albi Ceno thot se vajzën e kanë shoqëruar në hotel pasi nuk ishte në gjendje të mirë. Ariel Rahja, 22 vjeç nga Nikla e Krujës, u prangos nga policia pasi u gjetën në auto mjet kokainë dhe shumë aparash. 22 vjeçari rezulton të jetë nipi i ish deputetit Raman Rahja. Baba i tij Flamur Raja ishte protagonist në dhunën barbare ndaj fisit Maja, për gurore në fshatin Borizan në Korrik të këtij viti. Ariel Balani, zyrtari urbanistikës në Sarandë, është vënë në pranga nga policia me urdhër të SPAK pasi ka dhënë leje për shfrytëzimin e dy zonave të plazhit në Ksamil, duke marrë rishfet 12.000 euro. Ushtria e Izraelit deklaroi se forcat toksore të ndihmuara nga avionët luftarak dhe dronët kryen sulme në qendër të rripit të Gazës gjatë natës, ndërkohë që vijojnë përgatitjet për ndërhyjen nga toka në Gaza. Po ashtu Izraeli bëri të ditur se gjatë sulmeve mbeti i vrarë një prej liderëve të inteligjencës së Hamasit.